Po mirë. Si, po. Pse vështirësia po për shkak të modës? Jo, me si, me si. Po shiu edhe vështirëson pak zimin, ëh. Është vetë u gri. Po e kupton ko gri. Çfarë ndodh? Ka ndonjë shpjegim nga ana mjekësore? Nga ana mjekësore si 10 personi nga gjendja emocionale, s'is ka nga ana mjekësore patjetër. Vërtet ëh? Unë dihet po, më mërzitur. I plagosht. Mi plagosht. Mi plagosht. Si një kaputur. Sigur ka marrë gjithë ditën dhe kur çohet në mëngjes, çohet me një fushë. Mirë, pra do t'i japim pak energji njerëzve. Sot duhet han bukë të bardha ta kur dëgjojnë në mëngjes? Tani. Dhe bëjnë në një vesë kuqure, të han pak bukë, ta ngjyjnë pak bukën aty. Unë kisha fjalën këtu. Populli ynë është një popull i cili, ose njerëzit tanë të dashur, kombi ynë i dashur, e përdor bukën e bardhë. Unë kam në këtë sens që buka e bardhë brenda po thuaj se gjithë drithërat ose mielli përmban një protein e cila quhet gluten. Dhe gluteni nuk e kanë të gjithë alergji. Sepse ka shumë njerëz që thonë mos e hani bukën, jo, unë nuk po them ashtu. Okej. Okay. Nuk po them ashtu dhe nuk po them diçka të tillë. Okej. Okay. Kush nuk duhet ta konsumoj ose duhet ta përdori bukën e bardhë me një rigorozitet shumë të madh. Pra me një përdorim specifik. Persona të cilët kanë tiroiden, pra që kanë probleme Hashimoto me tiroiden, persona të cilët kanë një rritje të bakterive të këqija të zorrës sol, që kjo quhet ndryshe SIBO. Persona që kanë probleme me dermatitin, me pruritin, me ekzemën, që kanë probleme me lëkurën, personat me pankreatit, persona të cilët kanë inflamacionet pankreasit, persona të cilët kanë aciditet të pakët të stomakut. Pa. Pra, me pak fjalë, gluteni çfarë është? Në fakt, nuk është gluteni armik. Tek ta persona, ose tek kjo e kategori e mirë fillë të personave, armik, sepse gluteni është protein. Është protein e cila ndodhet pothuajse tek. Pra që i bie ndihmon dhe muskulin. Drithrat, pa tjetër, sepse një diet apo një plan ushqimor tek një person i shëndetshëm, duke qenë se hiqe direkt gluteni, mund të jetë dëmshme. Psa, pra, çfarë është ajo që unë po them? Është që po them, sepse jo të gjithë personat e kanë armik glutenin dhe nuk është gluteni armik. Gluteni është protein e cila ndodhet ne tek drithrat. Okay. Brënda gluteni ka disa proteina, cilat quen gliadin, glutenin, sekalin, prolamin. Janë katër proteina. Katër proteina. Pra, edhe këto, armiku i vogli trupit është gliadina, te kjo kategori që unë përmenda. Dhe gliadina, për të coptuar, sepse coptohet një protein e zëm gluteni, është një protein e cila vjen edhe nga anglishtja që do thotë gluen ngjitshme, si mastiç. Edhe ngjitet në zorrën tonë,